Pjesëmarrësit rëndësi të veçantë i kushtuan zbatimit të ligjit në fuqi për mbrojtjen nga diskriminimi dhe mundësi të përzgjedhjes së situatave në bazë të diskriminimit për këto komunitete. Ata u dakorduan që institucionet në nivel qendror dhe lokal duhet të shtojnë përpjekje për përmirësimin e situatës të komunitetet Roma, Shkali dhe Egjipian, siç janë pjesëmarrja e tyre në punësim, plotësim ndryshimi i ligjit për skemën sociale, mbështetja institucionale për krijimin e kushteve në strehim dhe zbatimi në praktik të legjislacionit.